Cili ishte roli ndërmjetësues i kryetarit të PD-i Sali Ahmeti me grupin e armatosur në Kumanov, flet dëshmitari vetëm i mbetur në liri nga përleshjet e armatosura, komandant Sula. Njëri nga pjestaret e grupit e armatosur Suleiman Osmani, i njohur si Sula, deklaron për Almakos se ka arritur t'jo ik policisë Macedonase pas dorëzimit të grupit. Si pas ti, në ndërmjetësim mes policisë dhe grupit ka qeni përfshir Ali Ahmeti, lideri i PD-is dhe deputeti Artan Grubi. Dëgjojeni deklaratën e ti, se si ka ndodhur dorëzimi ushtarve tek policia Macedonase. Shkem momenti i dorëzimit. Hoxha ka thirë rëzon. Roja i mikron në përpitka. Kjerë të flej. Ne këna posën qëllimin qatë dytë, ka shumë një komunikatë. Shka na kërkorojnë edhe më bo me dialog. Jo me ngu s'kanë. Hoxha ka thirë nuk e ka beti sezonit, dhe zbretën policia në hinë, edhe na kemi darë këtë në përpita, me bjinë dhe me nëherë në kanë njësë me qëtë, edhe kanë deshë me hinja që të na prejë sa hati, 4 gjimës a 5 thonë që atë, djeri 10 gjimës në fëtime. Se gjithë thamë, shka ka pas forë, sa i ka përdojë, vesh tenka që s'ka përdojë, në helikopter. Tenka jo, bjinë dhe po, në helikopter, bjinë dhe polici në kam, po jo, vesh polici për dhe edhe ështarë, për dhe polis, të djetë nga bashkë. Edhe gjithë vitën, luftimi, grupi jonë në ardhë që himë më nësot. Kështë kështë janë konë grupive? Po konë Sokoli, Dema, Sheki. Dhe më Sheki Unikit? Po, a i Shqipërisë. Po, Gjenë Sula. Zërmani. Do të disa si një kështë në po, me figurë po me imbe, jo. Kemi arë që kemi metë më nësot. Në kanë nërdu edhe shpija të polë, më polë në kanë lënë në eve në midan. Edhe në kanë qitë benzinë për para, edhe në kanë një timi notë. Kina marë kina dhe kina lagë, kina marë frimë. Edhe kina gjutë mrejna që ati përdejre, vështë mësë në hinë mrejna. Kërë të pamë se përdejsim të gjithë, në herë bom një jetë që më dalë më ndërë krejtë edhe sa të mund me vralë dhe në vrasën, se s'kismi që tërë 9 minutë kanë kërku një numër të alja mesit për se besa për gazetarëve t'i kënë kanë gjithë. Në omi i kërku. Në momentin në funit, edhe ka folë me Alijën, së folë. Ajë në ka thonë se po, nëse të rëzoni, nëse bindit më në veshë edhe të ti në alën qërë. Nuk ka lenu Alija, po së koli ka lenu Alijën? Së koli ka kërku Alijën. Po, Alija mu lenu, jë. Ja, se minuti dekës i si... Po, momenti i fundit, po. Po. A që mu nisën halau? Kishmi, halau, kishmi. Edhe, fa nëse të rëzoni, të t'i qohi më se beje, në ta në grubi dhe tjetë me to, në rejnë një këndë barë, që shohi në to se ku e jeni, që nuk po ju shohi të atë e jam. Edhe së fulli mund ka thonë, hetë fara, mërë një këndë barë dhe këmë në rejnë finin e barë. I pari këtë alë ti? I pari jam dalë, unës, edhe këmë këshirë konë... Alija, a petë u lemru? Më se beje. A i të folë në telefon në dalë së punë. Pa... A ka thonë Alija se në ledhe jam? Në ledhe jam, edhe nuk po ishe osebeje, po të dilë një këllim. Ata në grupi është me osebejen dhe dilë një se osebeje asë për ju dhe ku e, një ngrejnë e kini. Ne kemi ngrejnë kimin, ne jem dalë i partë. So kolli mas me e dhe të gjithë shokë qërë. Mas, kur jem dalë në atek, shka me pa polici, edhe ushtri, edhe polici. Edhe minë herë në kanë shahë dhe në kanë kao. Hajde, hajde! Kanjo, kanjo në kanë talë, s'kemi pasë ose bja sa dhe në grupë. Edhe në kanë bu për dhiti, në kanë allakau edhe kërjet në tokë, edhe kërjet kanë ardhë, rrënë të në shëjë. Një polisë shqiptarë më tha, 4 shqiptarë tha janë të prahë. Edhe disa të pjaku, të shkajo me Armenia dhe nanë, 1000 polisë tha imi qëta. Në kanë rështu për toke, në kanë re, në kanë maltretu, në kanë shahë, shka mos në dynjot, në ta kishme ditë që ta dhele ishme vrau, nuk kishme dërzu, po ne në mashtu... Sa ori kanë mojë qëti? Sa ori kanë mojë qëti? Dhe orë në kanë mojë të lujtë me neve. Shka qësh lujshin? Lujshin, gjushin për me neve, gjushin atë zitit me jera. Zitit i bishin në tonë, a i vazhdoj me këtë grijet neve, të u ka u loke. U shashin, kachin, brishin, shka u mazi. Në që këtë dhe besoj që e ka dhe një shtetë dukun që këtë farë mërë dhjërë.